Unë këtë e kuptoj, por nuk kuptoj faktin se si Zoti Kurti ka rënë paraprakisht dakord që do shkonte dhe do t'uleshin në tryezë dhe më pas ky takim nuk bë. Mund të ketë ndikuar ndoshta edhe fakti konsensusit për pasuesen e Josep Borrell? Jo, unë mendoj që pozicioni i Kosovës dje ka qenë shumë i qartë. Është pozicion që 9 muaj, duke pas parasysh kërkesën e vetë me dorëzimin e kriminalit radioqisë të organet e Kosovës. Në fundit, ajo është qytetari Republikës e Kosovës dhe gjithë pasurinë, në pjesën më të madhe të pasurisë së tij e ka ndërtu, po ashtu edhe me buxhetin e taksa paguesve të Kosovës, duke qenë se kompanitë e tij kanë qenë përfituese të mëdha të tenderve në Republikën e Kosovës, duke përfshirë edhe tender në këto autoudhat tona të kombit e tjere tjere. Andaj, është esenciale që fillimisht të definohet çështja e Banjskës. Ju e pat atë zëdhënësin e Bashkimit Evropian dhe e pat me pasaj reagimin e qeverisë Kosovës dhe të ambasadorit tonë në Brusel, i cili me fakte të regoj sakt sa here, mbi 5 here, Kosova ka deponuar raporte me shkrim pas sulmit terrorist të Banjskës. Andaj, o mendoj që Serbia u ledhatua mjaft, edhe mendoj që Komisioni i Ri i Bashkimit Evropian duhet me pas një qasje të re, një qasje të balancuar. Unë nuk po them këtu që interesat e Kosovës duhet të jenë në një, jo. Qasja duhet të jetë të balancuar në mënyrë që shkohet drejt zgjidhjeve të qëndrueshme, për shkak se perspektiva jon evropiane dhe euroatlantike tashmë është e lidhur ngushtë edhe me procesin e dialogut të Brukselit.